Tregu i kafshëve në Qerav të Pogërdecit prej disa muajsh është i mbyllur nga inspektorati veterinar për shkak se nuk plotëson kushtet e nevojshme për tregtimin e gjësë gjallë. Por duket se bashkia Pogërdec ka nisur tratativat për të bërë të mundur rihapjen e tij për të gjithë banorët e Pogërdecit, por edhe më gjerë, pasi ky treg është mjaft i nevojshëm. Kjo edhe për faktin se nuk ka asnjë zonë tjetër me përjashtim të Korçës ku mund të shitet gjëja e gjallë ose në mënyrë informale. Ne jemi duke parë dhe duke nxitur dhe për shembull tregun e Qeravës, se ai është një ambient privat, po jemi duke i kërkuar që dhe ai të plotësojë ato kushtet të nevojshme për zhvillimin e aktivitetit të tij. Shpresojmë që dhe ato, domethënë, janë duke punuar pas hapi dhe shpresojmë që dhe ato të futen brenda standardit që cikli që nga momenti i tregtimit të gjësë gjallë deri në therjen e tij të jetë një cikli mbyllur dhe të jetë brenda gjithë standardeve, gjë të cilën e kanë të nevojshme dhe shumë banorët dhe qytetarët e Pogradecit. Krahas tregut të Qeravës u bë edhe mbyllje e pazarit të Proptishtit, por tregu Qerav, siç pohojnë edhe specialistët veterinar, është ndër të paktët në Shqipëri në gjendje shumë të mirë, por që duan shumë pak investime nga ana e pronarëve për të bërë të mundur vijimin e punës. Nga ana e bashkisë dhe agjencisë veterinare janë duke u kryer të gjitha lehtësirat e nevojshme për hapin e tij, por në fund janë pronarët ata të cilët do të duhet të zgjedhin për të investuar në mënyrë që aty të vijojë puna.